skenarin dhe aktrimin e kryeministit Rama, i cili ditën e nesërme ka shtyrë seancën plenare, ndërkohë që u arrit një marrëveshje në rezidencën e ambasadores amerikane, me arsyen që ne duhet jemi pranë zgjedhjeve, pranë banorëve e Merav. Duhet të bëj thirrje ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për rolin e saj vendimtar në rezidencën e saj për marrëveshjen e arritur midis palëve dhe këshillit politik të firmosur nga opozita e bashkuar, nga majoranca dhe nga opozita e re parlamentare. Dhe duhet të them që topin si që qoj kryetarit Basha ditën e premte, i cili doli me i deklarat të shkurtur, tha jemi pra marrëveshjes, por duhet edhe një rregullim. Pasi u arrit marrëveshja, tani topi i ka kaluar aktorit, skenaristit, njeriut që ka vepruar dhe vepron me parimin për ça dhe sundo, të njëjtën gjë siç përçau artistët, të njëjtën gjë siç përçau studentët në protestën e vitit kaluar, të njëjtën gjë siç po përçan dhe opozitën parlamentare, të njëjtën gjë siç ka përçar dhe shqiptarët kudo e me radhë. Apo edhe mediat, një pjesë të medjave me radhë. Unë duhet ju them të gjithëve që Rama nuk do që kjo marrëveshje të kaloj, pavarësisht se vet do ta votoj me 78 deputetë të tij. Opozita e re parlamentare ka votuar në blok, pra nuk njifet nga opozita legjitime PDLSI, po ka votuar në blok të gjitha ligjet antikushtetuse, të gjitha PPP-të e famshme, Komisionin Antikushtetus për Presidentin e Republikës, ligjin antishpifje, KÇK-n e famshme që keni parë tani me spakun që i ka kthyer mbrapsha, e shumë ligje të tjera, po unë duhet ju them që ambasadori amerikane ta shikoj aktrimin e këtij, ky nuk do as listat e hapura, t'i lej mesajet kërcënuse në përmjet tjerëve dhe të Lefter Maligji. Lefter Maligji s'ka pyetur për kriminel që janë sot me burgin për jetëshëm, kur ka qenë drejtues policia, për jo për një kriminel miliardier, si punë Ramës që jeth topin dhe fshet dorën. Ambasadorja të shigoj prapa skenën e këti njeriu, sepse këta deputet opozitës e re, bi 20 deputet i ka pas dhe i ka në resht. Nuk e di qa bën balla i ti, se është bërmi besushum, nuk e di gjiknuri është kurban i radhës, sepse deputetet e joshur apo dhe të futur kote e fundit për të futur në përçarje, po bëjnë të njëtë një, Rama nuk do as marveshje, as list me sistem të apur, as marveshjen që ati i bën e këthen në minorancë në zgjedhjet e ardhshme. Po, unë do votoj, unë jam për listat të apra majoritar, dhe në që se Rama do listat të apra, letë vita votoj, leta votoj, unë do votoj sepse votoj marveshjen e kryer nga të gjitha palet, të firmosur nga zonja Ajdari, gjyknuri e më radhe jam për zgjedhjet të menjeshme, sepse populli është varfëri, populli është në mjerim, populli është në nështruar, në panik, në krim, në korupcion, në drog, i ka ikur koha aktrimit ti, i ka ikur koha që thotë edhe për 30 vjetë që unë do t'jem në pushtet, të njëtë njështë si shtoshtë e Sali Berisha, po është sinata me ditën me Sali Berishën, sepse Berisha të pakën beri rrugë, beri investime dhe rana pushtetit, dorëzoj pushtetin, ky nuk e dorëzon pushtetin, ky do t'a mbaj reformën si që është, në mënyrë që t'jedhin fajn opozitës jashtë, jeni ju që prut deputetët, unë jam për marrëveshjen e realizuar. Nëse duan listat hapura, edhe për listat hapura jam dhe do ta vazhdoj betejën. Por tani jam që vendi të kaloj sa më parë në zgjedhje, sepse timoni dhe tepësia e këtij kryeministri ka marrë fund. Ky nuk fiton dot në zgjedhjen. Nuk humb Partia Socialiste, humb Rilindja. Nuk fiton Partia Demokratike, po fiton Opozita e Bashkuar. Ky është një realitet, nuk ka çaj gënjen me shqiptarët, u tha legalizimi falas, mi jepni timonin tepsinë ja dhan. Ashtu ishte edhe unë pjesë e gënjeshtra dhe mashtrimeve të tij elektorale. Ju tha për shëndetësi falas, legalizimin falas rend për 100 ditë, i rriti taksat, varfëroi njerëzit, kriminalizoi vendin, shiti Tahirin, do shesin dhe Damianin, tani ti jeni të bindur, se pushatin e ka shitur, e ka kuptuar që loja brenda qeverisë të tij dhe parlamentit të tij i ka shkar, e ka kuptuar lojën e brendshme të luftën e brendshme të Partisë Socialiste dhe është automatikisht në minorancë. Unë po them edhe një herë, ambasadorja amerikane, ndërkombëtarët, Departamenti Amerikan i Shtetit, Bashkimi Evropian dhe thirrja e partive popullore dije që të dyja zgjedhjet të bëhen në një kohë, po i bëj thirrje edhe një herë, ta njohin fytyrën e vërtetë të këtij njeriu që aktron, del para mediave me mjekrën e tij, i fut dhe batuta, nuk ka nevojë njerëzit për batuta, njerëzit kanë nevojë për ekonomi, për xhepa e gjitha merat i kanë, mirëqenien siç duhet dhe për siguri. Ka ikur koha e aktrimit, ka ardhur koha e njerëzve që i shërbejnë këtij vendi. Po ti je për interesin tim, unë kam thënë, unë dhe zoti Murrizi jemi dy deputet që kemi ardhur drejt për drejt me votat e popullit dhe unë s'kam frikë
në sistem majoritar. Unë jam gati të vinë në zonën time, Edi Rama. Ka qenë Erion Braçe, zvanë që ti në zonën time dhe kam rraur që në 2005 kur smijif të njeri në zonët rurale, në tre njësi vendore. Letë vi, pa kjo është një aktrim i këti, do të mbaj reformën të blokuar, do thoi unë votova, thot 78, 79, ka deputet opozitës re në djenin time që do të votojnë, por kërësion jarë mbi 6 deputetesh, nuk jap emra të shikon e ti sepse kanë filluar shandajet, presionet, kërcënimet dhe telefonat e meradhë. Kështu që në qovë se kjo do, nuk ka 5 deputet dhe 6, kjo ka mbi 20 deputet. Sepse çfarë do? Personalisht, a u është kërkuar që mos të votoni në momentin që do të mbrinë në parlament draft i ri? Atëre, po ju them, e thashë një gjatë i lej kërcënimet, se mesazhin tim është dhe një kërcënim, po këtë ky nuk është kërcënim i individit, po ky është kërcënim drejt për drejt i këtij aktori të vështir politik. Kur të vi momenti, e them publikisht edhe në parlament. Jash loj e këtij. Të heqin dorën ato se kur të doi ka deputetët, deputetët nuk i njeh opozita jashtë, prandaj bën kështu dhe i përdori ky me fjalë më mbrapa taulandje e të tjerë. Prandaj po e them, për interesat e vendit, duhet kalojmë sa më parë në zgjedhje. Me lista të hapura, me lista të mbyllura, Rama nuk fiton dot më. E vetmja rrugë e tij është sundo dhe përça, do të përçojë opozitën, nuk po e përçan dot forcat politike dhe prandaj e di që është i humbur, po bën dhe këtë lojën e fundit me deputetë opozitës së re. Se si mendoni ju, meqense jeni këtu, ju kujtoni se nuk janë votat për Edi Ramën? Po pse nuk kam qenë unë ai që i kam parë kur bënin pazare për komisionin për presidentin? Ta shkarkojmë se shkarkojnë. Se ishte show. Pse hapte ai panikë dhe propagandë kundra presidentit të Republikës? Për çfarë e bënte? Edhe të ndërkombëtarët e bënte vetëm me fjalë të ulta imazhin. E di shumë mirë që nuk fiton dot përballë opozitës së bashkuar. Anti çdo ligj antikonstitucional. Ç'ne ne të votojmë PPP-t. Nëse ju gjeni një votimin për PPP-t, për komisionin presidenti, për ligjin për mediat, për KÇK-n, atëherë unë jam dakord. Por ju keni mbi 20-30 deputet që i kanë votuar dhe këto. Atëherë ç'a do thotë kjo? Do thotë që balla i tij, që doli më fort se gjiknuri, i cili dështoi në këtë marrëveshje dhe në aktim dhe besoi, unë mendoj dhe shpresoj që nesër ne duhet ta kalonim reformën, por nuk do, dhe lista e hapura nuk do Rama, se edhe lista e hapura dhe lista e mbyllura është i humbur. E vetmja e tij është thashë edhe një herë përçarja e opozitës jashtë, nuk e arrin dot. Jo forca të reja politike të krye, po çfarë doj, edhe me lista të reja forca të reja politike nuk kanë. E njoh shumë mirë politikën, kam qenë 2005-ën, edhe me lista të hapura dhe me lista të mbyllura ky nuk fiton. Kështu që tieni, kjo është deklarata ime, ambasadori amerikane të shqigoj se çfarë po bën ky njerëz, se si po aktron, se çfarë prapaskenë bën dhe çfarë aktrimi bën edhe me deputetët si i përdor. Faleminderit. Kënaqësi.